Kryetari i Komisionit Hetimor Parlamentar për Sistemin TIMS, Ervin Saljani, bazuar në faktet e mbledhura, thotë se ka pasur ndërhyrje kriminale në këtë sistem të policisë së shtetit. Në Klanjuza i tha se 8 persona kanë marrë në 3 USB të gjitha të dhënat dhe sot ato mund të shiten edhe online kundrejt pagesës. Është arritur të vërtetohet dhe të faktohet që ka manipulim të sistemit TIMS, 8 persona të paautorizuar për 20 orë me radhë, të pashqetësuar dhe askush nuk ka vajtur, asti arrestoi, asti ndaloi, 3 apo 4 USB janë marrë që të gjithë të dhënat e sistemit TIMS. Blien dhe shiten lehtësisht online. Por kush mund të jenë personat që janë të interesuar për këto të dhëna dhe pse mund të përdorin? Të dhënat e sistemit TIMS janë përdorur nga grupet kriminale për të eliminuar njëri tjetrin, për të gjurmuar njëri tjetrin, për të favorizuar njëri tjetrin, për të shantazhuar njëri tjetrin. Kjo i shërben grupeve të krimit organizuar, i shërben dhe politikanëve të korruptuar apo me këto lidhje për të shmangur apo për të fshirë gjurm të kalimeve në pikalimet kufitare. Ervin Saljani, duke ruajtur sekretin e Hetimor, nuk dha shumë të dhëna nga dëshmitë me dyert të mbyllura, por ilustroi me një shembull se si funksionon manipulimi. Nëse një kriminal që kërkohet, një person që është në urdhër kërkimi ndërkombëtar apo shqiptar, nuk ka rëndësi, pavarësisht se e fut pasaportën dhe sistemi duhet alertohet që policia ta arrestoi, për shkak të manipulimit të sistemit, për këta persona nuk regjistron fare sistemi. Është njësoj sikur mos kesh depozituar fare pasaport, sikur të kesh kaluar pa... Dy raportet të cilët do të votohen në kuvend, më pas do të shkojnë prokurorisë posaçme për të zgjeruar hetimin dhe nxjerrjen e përgjegjësive personale dhe institucionale.